Në vazhdim ju ftoj të ndiqni disa kuriozitete interesante. Ju nuk do të ishit në gjendje të toleroni vendin më të qetë në tokë më shumë se 45 minuta. Shkronja X u përdor për herë të parë për të përfaqësuar një puthje në 1763-in. E gjithë popullsia e Evropës Qendrore gjatë epokës së gurit mund të ishte në një anije ullëtimi. Projektuesi i kullës i fejt ndërtoi një apartament në të. Pica më e madhe e regjistruar ishte 13.000 metër katror. Në Milano është një kërkesë ligjore për të buzëqeshur në çdo kohë. Disa delfin janë ashtëzuar sa përdore në ushtri. Një libër rreth fundoqjes së Titanikut u botua vite më parë para se të ndodhte ngjarja. Kulla e prirur e Pizës gjithmonë ka anuar. Për të updatuar për lajmet më të fundit, bëni subscribe kanalin e Real News Albania.